por do të flasim për atë se çfarë mund të bëjmë prindrit për të kontrolluar aktivitetin online dhe kryesisht në Instagram të fëmijëve të tyre. Me ndryshimin e fundit të Instagram, i cili do të aktivizohet në datën 14 qershor, prindrit mund të planifikojnë kohën e pushimit për fëmijët e tyre dhe mund të shohin çdo postim që fëmia e tyre ka postuar, mund të shohin aktivitetin e fëmijëve të tyre online, mund të kontrollojnë gjërat që ata pëlqejnë dhe gjërat që ata shohin. Gjithashtu edhe mund të shohin kohën dhe mund të kontrollojnë edhe kohën e qëndrimit të tyre online. Në vitin 2021 Instagram ndërpreu planet për të krijuar një platformë Instagram për fëmijët në moshën 13 vjeç pas një reagimi të ashpër. Gjithashtu vitin e kaluar raportohet se Meta, që zotron Facebook dhe WhatsApp si dhe Instagram, kishte kryer disa kërkime që zbuluan se adoleshentët fajsuan Instagramin për rritje të ndjenjave të ankthit dhe depresionit dhe më pas e mbajtën të fshehtë studimin. Po këto janë thashë teme që qarkullojnë online. Ne do të flasim tani për efektin që pritet ketë ky ndryshim i ri në Instagram tek prindrit, por edhe tek fëmijët dhe sa të sigurt do ta bëj këtë rrjet social për fëmijët. Me ne në studio është Gent Progni. Kemi fatin që ta kemi më në fund Gent Prognin në studio pas shumë kërkesave. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Ta themi që e kam kushri, se progni kushri lonetës, Gent Progni kushri lonetës. Po ekspert shumë mirë i ti. Gent, mirë se erdhe, flasim pak pikërisht për këtë platformë. Fillimisht do jetë një aplikacion i veçantë, do më thonë jashtë Instagramit, apo do jetë ndoshta në ndonjë settings, apo një mënyrë kontrollimi brenda Instagramit? Ishte menduar si aplikacion, mos ga bëj një vit më përpara, por u ndryshua me daljen e TikTokut, mori shumë famë edhe Instagrami mendoi që ta ndërpriste si aplikacion të ndar, sepse do duhej një marketing shumë i madh, kosto shumë e madhe. Dhe tani është menduar si një account menaxhues, pra prindri ka disa accounte të vogla menaxhimi të fëmijëve të tij. Dhe prindri cakton me të drejtën e tij se kë duhet të pëlqej fëmia, sa orë duhet të rrijë fëmia në Instagram dhe çfarë duhet të komentoj apo të bëj like. Pra prindri ka një akses më të madh se fëmia dhe mund edhe të fshi komente, mund edhe të heqi followers, mund edhe të uli kohën e qëndrimit në Instagram. Një gjë të ngjashme ka Apple me parental control, quhet, që është një menaxhim i telefonit prindrit për telefonin e fëmijës. Pra fëmia nuk instalon dot asgjë pa miratimin e prindrit. Po sa efektive mund të jetë një gjë e tillë? U mendoj si çdo gjë që kanë zirë Facebook apo Meta tani si që njohim, është e mirë studiuar dhe ka të bëjë shumë me marketingun e brendit. Pra kemi TikTokun që po merë shumë përparësi, është rrjeti social më i përdorur në botë, sidomos nga kjo moshë. Dhe pikërisht tani Instagram i gjeti këtë metodë marketingu edhe zgjidhje për të marrë. Mendoj që do jetë shumë efektive, realisht do jetë, sepse ne kemi shumë njerëz që njohim që fëmijët e tyre rrinë shumë kohë në Instagram. Biles mua më kanë pyetur shumë personazhe të njohur si t'ia bëj, si t'ia bllokoj, si ta ndaloj. Dhe mendoj që do jetë një nga zgjidhjet më të mira për rinin aktualisht për platformën Meta, por ka një problem që vërtet ka dalë dje si shërbim, po është nxjerr vetëm në Angli. Britani, po. Do të testohet fillimisht atje. Do të testohet atje, mund të hasë probleme rrugës dhe edhe mund të dështojë, siç kanë dështuar. Kështu që mendoj që në Shqipëri do jetë besoj për minimumi 6 muaj. Po a është kjo mënyra më e mirë për të kontrolluar fëmijët gjatë qëndrimit të tyre online, Gence? Kur fëmija e di që prindi po e kontrollon në një account, mund të krijojë një account tjetër, mund të futet me një account fake apo mund të gjejë mënyrat. Fëmijët kur vjen puna te teknologjia, fëmijët janë më të zgjuar se prindrit gjithmonë. Përveç atyre që i kanë prindrit IT, po që në pjesën më të madhe fëmijët i gjejnë këto zgjidhjet për të mos u kontrolluar. Është shumë e vërtetë, sidomos Shqipëri që kultura e internetit tek moshat mbi 30-40 është shumë e ulët. Sidomos në rrethinat e Tiranës dhe jashtë Tiranës. Mendoj që në Shqipëri nuk do ketë një efekt kolosal ose të madh. Po mendoj që prindit duhet të lexojnë më shumë. Sidomos për internet, sepse më përpara kjo gjë është e ndarë me breza. Më përpara kishin prindër që rrinin dritarë në balkon dhe shihnin fëmijët me kë shoqërohej, me kë
E njëta gjë, po kjo është virtuale dhe teknologjike, pra është një dritar, një balkon që prindit shohin se çfarë po bën fëmia dhe nuk është, unë mendoj që nuk duhet të ky kontroll të jetë shumë i madh, po duhet patjetër. Po si mund të mësojnë më shumë prindrit për përdorimin e këtyre mekanizmave ndoshta të vegjël që edhe aplikacionet vetë ofrojnë në mënyrë që të kontrollojnë sa më shumë fëmijët? Siç thash, për shembull në Apple kemi parental control. Pra me kontrollin nga telefoni dhe me kontrollin e Instagramit të ri, ti praktikisht ke një 80% kontroll të pajisjes të fëmijës. Pra si fëmija... mund të përdorin, mund të futen për shembull të shohin tutoriale në YouTube, të lexojnë më shumë. Unë them drejtën që pas pandemisë, me qenë se më dha rastit atë, duke qenë se kam marr pafund telefonata, si bëhet kjo, si ajo, duke qenë se interneti u përhap shumë në masë, unë kam nisë edhe vetë një iniciativ 01.l, një faqe që jep vetëm informacion mbi teknologjinë, se si të ruhen edhe prindit, po edhe fëmijët nga abuzimet online. Ne kemi raste pa fund të abuzimit të mashtrimit monetar, që në Shqipëri është shumë i përhapur, dhe ne japim gjithmonë një iniciativë se si përdorusit e internetit të ruan. Unë për shembull këtë lajmë e lexova në euronews.al dje për herë të parë. Edhe po e lexoja më shumë kur ishte se unë kam fëmijën që kam pushur 7 vjeç edhe që 5 vjeç më gjeti pasordin e telefonit. Edhe po e shoh edhe si konkurent. Jo, po e shoh si një mundësi se në të armën të gjej edhe unë metodën se si... Se si t'ja marrësh, e imagino kur ke vështërsi ti gend. Prindrit e tjerë që ndoshta nuk kanë kaj shumë njohuri për teknologjinë, do e kenë shumë të vështirë. Unë e kisha shumë të lehtë me prindrit e mi. Kështu që fëmija do e ketë shumë të lehtë me mua. Teknologjia ndryshon çdo 6 muaj dhe është vështirë. Sa se ti e përmend edhe pak më parë, po ta themi konkretisht, të shkruajmë prindur që sa shqetësues është Instagramit e fëmijët, por realisht, cilat janë efektet që mund të shkaktoj, efektet negative që mund të shkaktoj qëndrimi i gjatë në Instagram i fëmijëve të vegjël deri në moshën 13 vjeçare, kur ende nuk e kanë formuar personalitetin e tyre dhe çdo gjë që shohin ju duket sikur është e vërtetë dhe është e marrin për të mirë që nuk kanë të zhvilluar shumë sensin analitik të gjërave. Kemi shumë studime që e kanë vërtetuar që mbi 60% e informacionit që shpërndahet në internet është fake, sidomos e jetës virtuale që shpërndahet në Instagram. Pra është komplet jetë tjetër ajo që jetohet dhe është komplet jetë tjetër ajo që publikohet në Instagram. Dhe kjo nga studimet është vërtetuar që ndikon psikologjikisht, sidomos tek adoleshentët, se si ata e shohin jetën në vazhdimësi. Kemi probleme të shëndetit mendor, kemi probleme të syve, kemi shumë fëmijë që kanë probleme dhe janë me syze që në moshë të vogël për shkak të përdorimit në internet. Nuk është vetëm Instagrami që mos t'ja hedhim të gjithë vajin Instagramit. Si ja libuem gjithë zezat. Kemi YouTube-in që është e njëjta gjë. Për shembull në Shqipëri është YouTube Kids që nuk aksesohet dot nga prindrit. Dhe gjithë fëmijët futen në YouTube-in e përgjithshëm, në aplikacionin e përgjithshëm, që aty ke informacion që edhe një moshë e vogël s'duhet ta shoh. Pra informacion mbi moshën e caktuar. Mendoj që problemi kryesor është problemi mendor. Ne kemi tri sot që realisht themi ndonjëherë kur ulemi për të pirë kafën e mëngjesit, çfarë brezi po rrit. Shohim gjëra shumë çuditshme që ne në moshën tonë nuk i imagjinonim. Po nga ana tjetër gjente edhe prindrit nuk është se janë shumë të vetëdijsuar mbi rrezikët që vijnë nga teknologjia. Do të thënë, e shohin teknologjinë si diçka të mirë, japin telefonin fëmijës që në moshë të vogël që mos qaj fëmija, po të rrit shofi Baby Shark në YouTube dhe video të tjera, dhe në këtë mënyrë e krijojnë vetë prindrit varësin e fëmijëve nga teknologjia. Është shumë e vërtetë. Një miku im, gazetar shumë i njohur në Shqipëri, po i thoja një ditë që po e mban shumë telefonin çuni dhe po mankohet çdo ditë ma jep, e i thash s'po gjej një zgjidhje. Tha, po s'ka faj çuni, tha, të shef ty duke lexu libra, tha, edhe do libër. Të shef ty në telefon, dhe ai telefon të doj. Kështu që kemi ne, edhe prindrit e kanë përdorime e telefonit të imasë. Unë e përdor për punë, po ndikoj shumë keq të fëmija, sepse ai
Ma të logik të moshës që ka i mendojnë që është diçka që duhet a kënë të zdo njëri. Kështu që në Shqipëri prindrit e përdorin shumë telefonin, është reale. Instagrami për shembull ka një mesatar në Shqipëri mbi 12 orë përdorimin ditë. Kështu që është shumë e madhe, shumë e madhe. No? Në ditë. Në ditë? Pra 12 orë scroll. Një njerëri 12 orë në Instagram? Kështu që është shumë e madhe. Dhe fëmia nëse shef prindin 12 orë që përdor telefon, normalisht do kërkoj telefon. Është shumë, është shumë. Plus që kemi edhe këtë që ndjes, që kemi edhe këtë pjesën e t'ja jap telefonin, t'ri pak rahat të pushoj, se jam lodhur pune, kjo është shumë e gabuar. Cili është kontenti nga i cili duhet të ruhen prindrit për fëmijët e tyre, apo vetë fëmijët në rrjetet sociale, se nuk po flasim vetëm për Instagram në këtë rast, por edhe për rrjetet e tjera sociale. Cili është vërtet kontenti i dëmshëm për mbajtja, për të në Shqip? Nga studimet amerikane është vërtetuar që kontenti i dëmshëm janë lojrat gaming që janë me luft, me vrasje, me... Këto janë më të dëmshmet, sepse ndikojnë automatikisht në trurin e fëmijëve. Pra i bëjnë më të dhunshëm, i bëjnë deri diku të prirur për dhunë, pra të mendoj gjën e parë dhunën. Kontenti dytë është kontenti seksual, që është shumë i përhapur sidomos në YouTube, që nuk kemi filtra, për shkak edhe të Google-it, platformës Google edhe Facebook që nuk e njohin Shqipërinë akoma si country për të përhapur aplikacionet e tyre. Dhe kjo ndikon automatikisht në jetën e fëmijë. Ne kemi sot fëmijë shumë të dhunshëm. Unë në lagje për shkak për shkak edhe të fëmijës tim, shoh fëmijë që janë të mërsisht të dhunshëm për moshën që kanë. Pra çdo problem apo çdo diskutim loje automatikisht duan ta zihen me dhunë. Kjo normalisht ndikon, sidomos YouTube. Sa i takon edhe fjalori që zhvillojnë fëmijët, ndoshta edhe rrezikshmërisë për jetën e fëmijëve, që janë edhe disa lojra caktuara që mund të mos i ndikojnë vetëm të qenit më dhunshëm, por mund t'i rrezikojnë jetën. Ne kemi pasur raste të TikTokut së fundmi. Është e vërtetë. Lojra suicide, sidomos, domethënë vetvrasje është si të them, problemi më kryesor që TikToku do të anashkaloj. Po është shumë e vështirë dhe për ta që të blokoj çdo video që përhap vetvrasje. Është shumë e vështirë teknikisht, unë duke qenë se jam programues, është shumë e vështirë që të logjikosh dhe të kontrollosh çdo lloj video që mund të përhapë vetvrasje, sepse mund të jetë një lëvizje që nga sistemi inteligjent i programimit nuk kapet, por mund të jetë përhapje vetvrasje. Dhe gjithmonë platformat i këshillojnë user që të raportojnë. Në Shqipëri mendoj që as 0.01% e përdoruesve nuk raportojnë asnjë. Thotë që ka një problem, ka kush e bllokon, merret dikush tjetër, pra shumë e vështirë. Ne kemi pas raste në Shqipëri, që kemi pas edhe tentativë të vrasje për shkak të lojrave, kemi pas edhe për fatë mirë shpëtim jetë nga tentativa vetvrase, po këto nuk do të thotë që nuk du t'jemi vigilant. Du t'jemi shumë vigilant. Sepse për shumë në YouTube është një challenge i ri për prerjen e gishtave. Është përhapur shumë, pa fund. Kemi një fëmijë biles në Itali që kishe prerjer gjithë gishtat e dorët. Vetëm duke parë një video në YouTube. Pra kemi përhapje të shumë mënyrave për t'i bërë dëmvejtës. Për t'i bërë dëmvejtës, po të cilat bëhen vetëm për një shkak. Përfitime më shumë. Po çfarë përfitojnë këta fëmijë në momentin që bëjnë këto sfida? Jo fëmija, po përfiton personi që e përhap. Po në momentin që kalon një sfidë caktuar, thjesht kalon nivelin, nuk ka asnjë lloj përfitimi tjetër? Përfitim psikologjik. Vetëm kaq. Kaq. Gjend, po si e shikon përveç prindërve që patjetër që edhe familjes që luajnë një rol shumë të madh në edukimin mbi teknologjinë të fëmijëve, si është rolin e shkollës në edukimin e marrëdhënies së fëmijëve me teknologjinë? Në shkollat tona telefoni është i ndaluar, e shikojnë teknologjinë si një armik, nuk e përmendin fare, nuk edhe vazhdojnë me atë mënyrën tradicionale me shkumës dhe me libra. A duhet që edhe shkolla të bëjë një punë për edukimin
e fëmijëve me teknologjinë. Ka ardhur tani momenti që teknologjia të jetë aleati i shkollave dhe jo ta shohin si armi dhe t'i ndalojnë telefonat apo pajisjet teknologjike në hyrjet shkollës? Momenti që shkolla të jetë aleat, besoj ka ardhur diku 3-4 vite përpara. Por ne si gjithmonë i kapim pak me vonesë. Unë mendoj që fëmijët nëse nuk mësojnë që telefoni apo iPad i tyre apo kompjuteri është për të mësuar si së pari, pra nuk e marrin këtë edukat, do e kemi shumë vështirë për brezat e ri që ta marrin këtë edukat. Qofse ai fëmijë mësohet që ne kemi pasën çdo kompjuteri edhe PlayStation edhe kompjuterit të punës apo që përdorim deskun, i kemi pasën me të njëjtën fjalë kompjuter, kompjuter, kompjuter. Dhe brezi i ri është pothuajse njësoj, kompjuter, kompjuter, kompjuter. Pra vetëm për të lozë. Nuk e shohin kompjuterin si mjet pune, si mjet edukimi, si mjet shkollimi. Un për shkak ka aplikacione të pafundme që i japin fëmijëve një shkallë niveli zyrtarësie në matematik, letërsi, anglisht, programim. Kemi për shembull një aplikacion të vetë Apple-it që mëson fëmijët që 4 vjeç për logjikën e programimit. Dhe unë jam munduar që fëmijës tim në iPad të instaloj vetëm këto aplikacione. Dhe sot e shoh për shembull që nivelet në aplikacionin matematikës kanë shkuar shumë lart. Sepse i them, nëse do të bësh 15 minuta gaming, do të bësh 30 minuta matematik aplikacion. Pra, nëse këtë gjë do e bënte shkolla, do ishte fantastike. Sepse do ishte një stres apo një kohë të harxhuar shumë të madhe të prindëve për të lexuar dhe për gjetur gjithmonë një aplikacion të ri apo një kulturë, një diçka tjetër për fëmijën, dhe do ja jepte shkolla. Imagjinoni nëse ja jep shkolla çdo ditë. Këtu edhe tikun e jep mësuesi i fizikës, kështu që jo gjithmonë kemi shpresa se një gjë e tillë mund të funksionojë. Tek shkolla ime jepte ish mësuesi zdrukthëris. Vërtet? Po. Në gjimnaz. Ju mësoj edhe një gjë? Din të sëndizë e kompjuteri? Kam shumë histori me të të ndrin. Një këshill të fundit, Gent, për prindrit. Duke qenë se the edhe vetëm kanë shkruar shumë, çfarë ju sugjeron këtyre prindërve? Lexoni sa më shumë për aplikacione dhe mënyra si të kontrolloni fëmijët, sidomos për aplikacionet që instalojnë, sepse është shumë më keq gjendja se që shofin në media. Është shumë herë më keq. Që duhet kontrol, kontrol, kontrol mbi fëmijët, jetë ja lënë telefonin në dorë. Po jo abuziv, dhe... jo abuziv, se je probleme tje. Shumë faleminderit që të kështë. Faleminderit ju.